Flasim pak për zhvillimet politike në Maqedoninë e Veriut. Priten zhvillime në fakt edhe në orët e ditët në vim. Unë dua të përshëndes në këtë moment e pedagogun dhe shefin e programit studimor të shkencave politike në Fakultetin Juridik në Universitetin e Tetovës, zotin Bashkim Selmani. Ju përshëndes, faleminderit që jeni me ne sot. Faleminderit dhe emilionin që të shpreh vlerësimet puna për punë. Zoti Selmani, unë duha ta nis me zhvillimet e pritshme në fakt. Alianca për Shqiptarët prite në fakt që të niste sot, por është zhvendosur për nesër negociatat për të bërë pjesë e qeverisë. Shumë shkur duarti për mbledh, akuzat nga VMRO dhe PMNE kanë qënë të drejt për drejta, Arben Taravari është shantazhuar për të bërë pjesë e qeverisë. Të gjithë këtë situatë, në një pamje të parë, si e shihni? Shtak se tani më përse përket funksionalitetit të kuvendit, pashtu dhe qeverisë, nuk janë numrat e duhur dhe kjo ka bërë që të neglizhohet situata publike në aspektin politik. Është fakt se Alianca për Shqiptarët, jo vetëm që do të rris stabilitetin në qeveri dhe në kuvend, pra si se është mungesë funksionalitetit politik dhe qeveritar dhe kjo ka bërë që shumë proceset e ligje të ngadalsohen dhe mos të ketë ata rriturat e caktuara. Aspektit politik, mirë po, nëse merret aspektit politik shqiptar, pozit opozit, do të shohim që kjo nuk i bën mirë interesit të përgjithshëm shqiptar, pra si se shqiptarët dhe partitë politike shqiptare në Maqedoninë nuk kanë pasur një strategji të përbashkët e cili do të ishte interesi nacional, edhe me aderimin e aliancës për shqiptarët në qeveri, do të thotë që shqiptarët realisht ngelin pa opozit. Dhe sistemi demokratik nuk është funksionale kur të gjithë vrapojnë pas opozitës dhe nga ana tjetër pa një qasje kombëtare shqiptare. Cila është ajo? Ju shihni tash, është absurde, vlerësojmë ne që gjithë vrapi të bëhet për mbrojtur dhe për futur bullgarët në kushtetutën e Republikës Maqedonisë së Veriut, dhe nga ana tjetër fatkeqësisht shqiptarët të identifikohen me 20% aspektin kushtetues, e cila do të thotë se këto parti politike shqiptare pozit-opozit nuk mbrojnë interesin e shqiptarëve, por thjesht mbrojnë interesin e Maqedonisë dhe fatkeqësisht me thënë marrin votat e shqiptarëve dhe mbrojnë interesi Maqedonas shtetëror. Pra mendoni ju tash bullgarët, kemi dilema ekziston apo jo në Maqedoninë, bazë të aspekteve të themi gjendjes faktike, pra si e se Bulgaria ka pajisur shtetas me Maqedonas me shtetësi bulgare dhe ato pretendojnë që të jetë pjesë aspektit kushtetues dhe nga ana tjetër shqiptarët në aspektin kushtetues nuk njihen. Tu nuk kam vlerësime për partitë politike shqiptare qofshin pozitë o opozitë, pra si e se i gjithë ki interes që pëmbrohet aktualisht nuk mëron edhe interesin nacional. Dhe nga ana tjetër, duke ditur aspektin e diplomacisë, është fatë që shqiptarët asnjëherë nuk janë përfaqësuar me shqiptarë, do të thonë kjo është një pozicion shumë e madhe që mund të ndikonte edhe te miqtë tanë dhe aleatët tonë që edhe shqiptarët të jenë shtet formues para si se janë një kom autokton dhe ajo autoktoni është e zhdukur. Dhe nga aspekti tjetër i sigurisë, përse për gjithë ato përplasje që po ndodhin aktualisht, shqiptarët nuk kanë pasur një strategji si ta mbrojnë interesin nacional shqiptar dhe e gjithë kjo krijon akoma më shumë stres. Përse përket datës 4 shkurt, kur të njëjtat struktura të cilat të kërcnojnë sigurinë e përgjithshme dhe kjo është shumë normale dhe reale se çdo komunitet përfaqëson komunitetin e vet dhe përplasjet mes bullgarëve dhe maqedonasve dhe në këtë rast shqiptarët as që vlerësojnë. Pra të njëjtat struktura mund t'i themi dhe shërbime të mobilizuara logjikisht ashtu dhe financiarisht për të mbështetur ardhjen organizuar të disa personave në shkup më 4 shkup për përkujtimin e ditëlindjes së Goncedërsheve, si pas gjitha vlerësimeve do të jenë ngjarje me rrezik të lartë sigurie, dhe organet kompetente nuk mund dhe nuk do të jenë vetëm vëzhguese, por thjesht mos ketë një plasje të atile cila do të rrezikoj sigurinë përgjithshme. Gjithsesi, profesor Selmani, sigurisht që ky ndoshta nuk është momenti për të bërë pjesë e qeverisë me një tjetër parti shqiptare që ndoshta kjo nuk lidhet me vetë dëshirën e kryeministrit Kovacevski për t'i dhënë më shumë pushtet shqiptarëve në shkupin zyrtar, por
Ashtu si që e thatë më parë, vjen si do mos dëshmëri numrash për të kaluar në kuvënd ndryshimet kushtetuese si pas dakordësis me Bulgarin. A duhet ish pranuar përfshirja dhe ftesa për të bërë pjesë e qeverisë pikërisht në këtë moment, apo të shojmë edhe aspektin tjetër? Pse të mos e shfryzohet zoti Taravari për të kaluar nga opozita në qeveri? Fundja kjo duket si një strategji politike që po përqafohet gjithnjë më shumë kudo në rajon, si në Tiranë edhe në Shkup besoj. Akord edhe unë jam për të, për asesë është interesi përgjithshëm një pjesë e saj. Por fatkeqësisht, politika shqiptare, asnjëherë atë aderim të saj në qeveri, nuk i ka shfrytzuar për interesat nacionale shqiptare, por gjithmonë për interesin e përgjithshëm shtetëror. Dhe kjo ne përfaqësojmë popullin ton, komunitetin ton, dhe nuk mund t'jo ne gjithmonë t'jemi humbës në gjitha situata. Dhe unë prandaj e përshëndes vlerën ose disponimin që të mbrohet vlera për të aderuar Maqedonia në Bashkimin Evropian, por jo me gjuhë zyrtare maqedonase, si që aderuar në NATO. Kjo është një nga problemet bazë. Asnjë vlerë e komunitetit shqiptar në gjitha këto rrethanat politike, diplomatike dhe të sigurisë, qoftë pozitë apo opozitë, nuk ka mbrojtur interesi publik, u paktën janë për këtë çështje që gjithmonë duhet të mbrohet. Po ashtu vlerësojmë edhe aspektin e gjendjes së rëndë të shqiptarëve. Sot në Përgurgje kemi me 22 persona me burgime përjetshme për shqiptarët, dhe nga ana tjetër nuk u gjet politika shqiptare që nëse eventualisht do të ketë një kompromis për të mbrojtur Maqedonasit, atëherë pse mos mbrohen edhe shqiptarët të cilët janë të montuara procese gjithësore dhe kështu me radhë. Unë nuk kam vlerësime pozitive, qoftë për pozitën dhe opozitën, por thjesht janë interese grupore të cilët në fakt kanë haruar votuesin shqiptar. Unë besoj që po tu prezentohen në përfushata elektorale shqiptarve se ne do të mbrojmë Maqedoninë dhe Maqedonasit, atëherë humb interesi pse duhet t'i vetojmë ne të partitë politike shqiptare. Është fakt, në interesin e përgjithshëm, shqiptarët që nga pavarësia e Maqedonisë, Maqedonia, mos harojmë, është e krijuar në Shqipërinë lindore, pikërisht nga shqiptarët. Ne jemi vetëm kom që kemi autoktoni, kemi komuna, mbi 20 komuna, dhe ne nuk mund të pasomi tash, është e pa imagjinueshme. Sovranitetin kush e përbën? Aspekti historik, aspekti i kalave, monumenteve, gjuhës, përbërja gjeografike, dhe nga ana tjetër, bullgarët të njihin në aspektin kushtetues, dhe shqiptarët të identifikohen 20%, dhe kjo nuk është e garantuar se është shqiptar. Prandaj duhet të them që nuk kanë treguar zgjuar si partitë politike shqiptare për të mbrojtur paktën shqiptarët në interesin e juridik, mirë po bëjnë aspektin politik që dhe ne i përkrajmë për këto interese, mirë po paralelisht, kur bën një të mirë për një shërbim një komunitetit tjetër, në këtë rast bulgarëve dhe maqedonasve, pse të bëjmë një shërbim në dëm të komunitetit shqiptar. Po, por, a është zoti Taravari në kushtet në këto momente për të bërë faktor, duke u bërë pjesë e qeverisë Kovacevski, duke vendosur ndoshta edhe kushtet, dhe çfarë do të thotë për qeverinë Kovacevski më pas përfshirja në kabinetin e saj të një tjetër partie shqiptare përveç BDI-së së zotit Ahmeti? Gjithmonë role kishe përbërjen e qeverive funksionale janë shqiptarë, por shqiptarët asnjëherë nuk e kanë shfrytzuar interesin e tyre për këtë rast. Se në të rast mënyra, ju dhe shifni aktualisht që po flasim, bi 4800 kompania po firma shqiptare janë të mbillura dhe të falimentuara me një politike keqe ekonomike që asë që mbrojnë to. Dhe nga nga tjetër, zoti Taravari mund të mbrojë interesin e Maqedonisë, duke qenë edhe pozitë, jo vetëm opozitë, por thjesht edhe në interesin grupore, sepse në këtë rast ne ngelim pa opozitë. Sepse opozita shqiptare mbron, është në aspektin funksional të mbrojtur interesin e Maqedonisë, por nga ana tjetër votu si shqiptar jam pa opozitë dhe në këtë rast janë ato ngatresat që unë i shoh në këtë prizëm, për arsye se varfëria është shumë e lartë dhe nga ana tjetër kemi ikje dhe dëbime masive, dhe në këtë rast askush në PV në prioritet varfërinë dhe ikjen e shqiptarëve, dhe nga ana tjetër ta mbrojnë Maqedoninë. Unë nuk e kuptoj pse shqiptarët kaq shumë duhet të investojnë duke mbrojtur Maqedoninë dhe viktimizuar shqiptarët. Kjo është ajo mungesë e strategjisë së përgjithshme politike që merre vetëm aspektin e mbrojtjes së shtetit, por jo dhe ata që i votojnë. Kjo është interesi politikë, mirë po duke ditur rrezikshmërinë e çështjeve të sigurisë, që aktualisht shërbimet ruse janë shumë të fuqishme dhe ne kemi ndihmuar si komunitet, do të ndihmojmë edhe të armën që nuk kupton. Mirë po nuk është interesi jonë që ne gjithmonë kur përkrahim nuk kemi një strategji
mbrojtje të atij komuniteti që e përfaqëson. Selmani, mendoni se ka patur influencë në këtë takim, në bisedime, në negociata që pritet të nisin nesër? Kryeministri shqiptar Rama nisur edhe nga takimi në Tiranë pak javë më parë me zotin Taravari për ne, e ka pranuar javën e shkuar se ftesa për dialog në fakt nga ana e zotit Kovacevski i kishte ardhur muaj më parë. Por mendoni se ka patur një influencë edhe zoti Rama në këtë faktorizim më tej të politikës shqiptare në Shkup? Në çdo mesardhje të ndërhyrjes së Tiranës zyrtare, mirëpritet nga komuniteti shqiptar, po ashtu edhe politika shqiptare, por unë kam vlerësimin e kundërt. Shqipëria dhe shqiptarët nuk kanë interes nacional, por thjesht janë interese partijake të iniciuara nga zoti Aljameti për të ripozicionuar destabilizimin politik që ka ai, dhe këtë rast unë besoj që alianca futet në PDI, nuk futet në interesin e shqiptarëve për të mbrojtur. Ju shihni gjithë kjo përplasje aktuale që po ndodh, është aspekti i historisë. Kush çka do të përfitojë nga historia? Bulgarët dhe Maqedonasit dhe nga ana tjetër shqiptarët nuk merren me çështjen e aspektit historik, por dihet se autoktonia e Maqedonisë së Veriut është krijuar në Shqipërinë lindore. Prandaj gjithë ato përplasje janë më tepër të karakterit estetik politik, por jo dhe sinimi real për të mbrojtur dhe për të siguruar komunitetin në përgjithësi siç e përpiqen shqiptarët. Fatkeqësisht, gjitha partitë politike shqiptare, pozitë opozitë, gjithmonë marrin votat, arrin në karikën, i themi politike, por gjithmonë mbrojnë Maqedonasit dhe interesit e përgjithshëm të Maqedonisë, por jo dhe atë që e marrin vota. Kjo është ajo, i themi, disfunksionimi mes partive politike shqiptare, të cilat kanë shumë fuqi. Ju paramendoni me 30 deputet që i kemi aktualisht në kuvend, krye kuvendari shqiptar, dhe nga në tjetër gjitha ligjet, gjitha dëmet që u shkaktojnë shqiptarëve, vin nga këto vota, sepse është mungesë e një strategjisë së përgjithshme për të identifikuar. Nuk mundem me Maqedonasit, Maqedonasit Maqedoni njifën nga 25-ta, dhe Bulgarët njifën tash nga viti 2000, kur filloj Bulgaria të ja pasaporta, ato tjena të okton shtetror, dhe nga në tjetër tjerë shqiptarët një dekord me të cilët mërojnë interesin apo përkrahen Bulgarët apo Maqedonasit. Kjo është e pa kuptim. Selmani, do doja një mendim tuaj edhe në lidhje me dy çështjet e tjera. Ju e përmendët që në fillim njërën prej tyre, një zhvillim të ditëve të fundit, një lëvizje prapaktheu, le të themi, nga ana e Bullgarisë që të rroqë ambasadorin e saj nga Shkupi. Çfarë ka ndodhur në mendimin tuaj dhe sa do të ndikojë kjo lëvizje sipas jush edhe më tej në procesin integrues të Maqedonisë së Veriut apo në këtë moment ka ardhur vetëm në formën e një presioni nga Sofia zyrtare? Të them drejtën, është element shqetësues përse për këtë raporteve, për arsye se edhe në Maqedoni, edhe në Bullgari, rrimat, ti themi, ruse janë shumë të fuqishme, mund t'i them veprime agresive, se për të minuar gjithë të favor që është dhënë Maqedonisë së Veriut që të jetë më afër interesit të përgjithshëm nacional të aderimit në Bashkimin Evropian. Dhe këto struktura janë shumë të fuqishme në aspektin e logistikës, në aspektin financiar, të mbështetura dhe të organizuara nga Rusia, e cila në kontinuitet shfryzon rastet e tilla për të minuar gjitha këto. Unë kam bindjen që Maqedonia dhe Bullgaria në aspektin e përgjithshëm politikës së përgjithshme nuk do të jenë pre e këtyre provokimeve që po bëhen aktualisht. Mirë, po nga ana tjetër, më vjen keq që edhe vetë Maqedonia dhe Bullgaria, sikur janë të interesuara për të respektuar kodeksin etik evropian, por nga ana tjetër gjitha këto përplasje janë të mirë orkestruara nga personat të caktuar, për arsye se në këtë rast edhe Bullgaria dhe Maqedonia e Veriut, pse duhet të lejojnë këto persona që të organizojnë situata të tilla dhe nga ana tjetër të dipalet të përfitojnë në aspektin politik. Dhe kjo, gjitha këto aksidente që po ndodhen aktualisht edhe tërheqja ose para tërheqja e ambasadorit të Bullgarisë nga Maqedonia e Veriut nuk është në interesin e politikës së përgjithshme, por janë thjesht grupe që fatkeqësisht përkrahen në forma të ndryshme, të cilët jo vetëm që mund të rrezikojnë sigurinë e përgjithshme, por arsye se edhe siguria e përgjithshme nëse merret analizohet në rajon, duke filluar nga Albania, Kosova, Maqedonia, gjitha këto mund të jenë situata për që mund të shfrytëzojnë rrimat destruktive ruse
po dhe slave dhe serbe në përgjithësi që një autoritet fatkeqësisht janë shumë shofërcuara, veprojnë në mënyrë shumë të heshtur. Ne kemi disa ministri që aktualisht janë të bllokuara për sa përket sigurisë kibernetike dhe gjitha këto nuk bëhen publike, mirë po është një situatë shpresoj që vetë mënyra organizative të mos jenë pre dhe të bllokojë gjitha ato të themi pritje për anë ditët senjeve që dhe ne presim aderimin në Bashkimin Evropian, për asijes është e vetë një shpres e jona dhe shqiptarve dhe qytetarve, për asijes se ju e meri Bulgarin, Rumani që ishte krimi dhe korupcioni një nivelit shumë të lartë, me aderimin në Bashkimin Evropian shpresojmë që dhe ne të shpëtojmë nga kjo situatë që e palakmuar. Unë besoj që rrimët pozitive janë më të mëdha se sa që janë rrimën negative, dhe shpresoj që në të ardhmen të shihemi një situatë shumë më të mirë dhe shumë më të favorshme, por edhe është një paralajmërim kritike nga ana jonë që partitë politike shqiptare të krijojnë dhe të mbrojnë interesin e përgjithshëm nacional. Edhe një koment të fundit doja, duke qenë se ne nisëm me idenë e krijimit të një qeverie të re duke përfshirë dhe Aleancën për Shqiptarët pjesë të saj, duket se ka dhe një tjetër lëvizje që nëse rezulton e vërtet mund shkaktoj shumë zhurm në rajon dhe jo vetëm në Shkupin Zyrtar. Po flitet gjithnjë më shumë, profesor Selmani, për mundësinë e rikthimit të Zoran Zaev, që nuk është bërë gjallë në fakt që prej njoftimit të dorëheqjes së tij në tetor të 2021-shit. Po i bie shumë shkurt planin, po sipas mediave maqedonase të paktën, nuk e di nëse ju dini diçka më konkrete, duket se ka të qartë. Të rrëzoj qeverinë, pas hartësinë e tij në parti dhe në qeveri zotin Kovacevski, të bëj aleancë me liderin e VMRO-DPMNE-s Mickovskin, të eliminoj politikisht Ali Ahmetin dhe të afroj në qeveri një tjetër parti marginale si Lëvizja Besa për të krijuar ndoshta dhe atë iluzionin e bashkëpunimit ndër etnik, sikur se jemi mësuar ndër vite. Dhe në politikë kemi mësuar të themi kur mos thuaj kur. Çfarë rreziku mbart me vete ky skenar sipas jush nëse realizohet apo nëse ka një përpjekje nga ana e zotit Zaev për të rikthyer në politikën aktive? Është pyetje jashtëzakonisht e parashtruar në dimensionin real të ngjarjes. Maqedonia e Veriut përbën një segment që një ndryshi si krimi dhe korrupsioni. Dhe zoti Zaev pikërisht ishte ai i cili nuk e mbrojti krimin dhe korrupsionin, por ishte pjesë e krimit dhe korrupsionit, sa që gëlltiti dhe prokurorin speciale dhe ikja e tij akoma nuk është publike, cilët ishin shkaqet e largimit të tij nga politika, por fatkeqësisht ka dilema që është jashtëzakonisht i kapur në korrupsion dhe krimin e organizuar. Dhe nga anë tjetër, gjitha këto situata, të cilat në kontinuitet vetë faktori politik Maqedonas, nuk ka parë si rritje që shqiptarët të jenë dominues në mbrojtjen e shtetit. Dhe kjo për ne është një e arritur shumë e madhe, rësies se sot shqiptarët në krye me zotin Ali Ahmeti ka një ndikim jashtëzakonisht të fuqishëm, dhe kjo është për të vlerësuar në aspektin e diplomacisë së brendshme dhe të jashtme të politikës shqiptare, por gjithmonë kundër shqiptarëve, nuk them për interesin shqiptar, flas për interesin nacional të mbrojtjes së Maqedonisë dhe shqiptarë këtë e kanë bërë në interes perfekt. Asje nuk ka ndodhë që diplomacia shqiptare të përfaqësohet nga shqiptarë, asje nuk ka ndodhë që diplomacia, i themi, e shërbimeve juridike ose të kuvendit të jetë krye parlamentari shqiptar, dhe kjo për Maqedonasit është e papritur. Dhe tash ki nacionalizëm agresiv i Maqedonasve bën që të nxjerrin në publik situata që partitë politike maqedonase të bashkëpunojnë mes vete dhe për të ulur këtë fuqi të shqiptarëve dhe në këtë pjesën tjetër, por unë dua ta denoncoj në aspektin tjetër dhe tek maqedonasit ose bashkëshqiptarët tanë, për mua do të ishte një kënaqësi sikur maqedonasit dhe partitë politike maqedonase të bashkëpunonin, dhe nga ana tjetër shqiptarët të bashkëpunonin mes vete dhe të krijonin komunat ose autonomi fiskale që krijojnë, se nuk humbim nga kjo, por kjo një nuk të ndodhë, për arsye se nuk ka vetë interesi shtetënor i Maqedonisë, sepse bëhet shumë investime dhe besoj që jemi në pragun e zgjidhjes së këtyre problemeve, por ato thjesht janë retorikë nacionaliste që një gjë e tillë është e pamëkënueshme, këtë ta eliminojmë pas të problemit. Mirë, po është problemi tjetër me të cilën shpresojmë që shqiptarët gjithë veprim që e bëjnë në aspektin politik, diplomacisë dhe të sigurisë, të bëjnë përpjekje që të paktën të mbrojnë komunitetin shqiptar në aspektin ekonomik dhe në aspektin të sigurisë. Ju paramendoni ligjin për siguri,
propozuar nga shqiptarët, dhe asnjë shqiptar nuk ka të përfaqësuar në organet të sigurisë. Kjo është segmenti jon që ne analizojmë, anketojmë dhe japim sugjerime partive politike shqiptare që në gjitha mënyra që komunikojnë me taborin Maqedonas, her pas her, mos e harrojnë historinë kombëtare, mos e harrojnë të vërtetën dhe gjendje faktike të shqiptarëve. Dhe kjo duhet vi së pari nga bashkëpunimi mes tyre, e jo duke mbetur të përçar apo duke akuzuar njëri tjetrin kush më shumë e kush më pak. Zoti Selmani, faleminderit për kohën tuaj dhe për këtë bisedë, ishte kënaqësi. Se për mua respekte, përshëndetje nga Maqedonia e Veriut dhe takohemi në situata më favorshme dhe më optimiste në aspektin real. Faleminderit, ditë mbar.